Faleminderit zonja kryetare. Unë do ju kërkoja shumë sinqerisht, por mos me tepruar që të thoja shumë miqësisht ju zonja kryetare, që në seancën e sotme në rendin e ditës, ku kemi dhe projekt vendimin për sa përket ngritjes së këtij komisioni të shqyrtës luftës ndaj korrupsionit, arsyeja pse kërkoj që të tërhiqet ai projekt vendim ka të bëj me raportimin e institucioneve të pavarura, sidomos ato të sistemit të drejtësisë, duke filluar nga prokurori i përgjithshëm, nga inspektori i lartë i drejtësisë, nga drejtuesi i SPAK-ut, të cilët kanë raportuar në Komisionin e Ligjeve dhe ka kaluar 3 javë, dhe një ndër pikat e diskutimit, debatit dhe qëndrimit që kishin këto, veçanërisht drejtuesi i SPAK-ut, zoti Altin Domani, ku tha në mënyrë eksplicite në Komisionin e Ligjeve që në përmbushje të detyrave të lënë nga rezoluta i vitit 2023 e kishin të pamundur të plotësonin të gjitha rekomandimet e rezolutës për shkak të mungesës efektive të kohës, sepse ne pas nesër fillon muaji 6 i vitit 2023 dhe ne akoma nuk kanë ardhur ato të raportojnë përpara sallës së kuvendit. Dhe un zonja kryetare mendoj dhe gjykoj, duke pat parasysh edhe rezolutën që kaloi javën e kaluar, do ishte shumë normale që të gjithë ato institucionet e pavarura të drejtësisë të raportonin në kuvendin e Shqipërisë, të kishim debatin këtu në kuvendin e Shqipërisë dhe pastaj ky komision, të cilët ju e keni me kaq zemër dhe për shkak të luftës të korrupsionit 11 vjeçare që kanë arritur rezultate të shkëlqyra, nuk besoj që prish punë dhe 2 javë që nuk luftua korrupsioni. Dhe do ishte shumë mirë që të përfundonin këto institucionet pavarura dhe ne në fund pasajt kishim materialet të tyre dhe i komisioni famshëm të cilët do ngrihet ti kishte parasysh dhe gjithë debatin dhe rekomandimet që do ishin në këtë sallë. Ju falenderoj. Zoti Basha.